بسم الله الرحمن الرحيم والحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا نبينا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحبه المنتجبين وعلى جميع الأنبياء الله والمرسلين مهمن الله تجيب مشيش في مشيبلوت فلن دريمت متسين كرتا ينبر الله ونمادرور Paqja dhe bekimet Allahut qofshin mbi profetin Muhammed, i familjen e tij pastër, mbi shokët e tij të zgjedhur dhe mbi të gjithë të dërguarit dhe profetët Allahut të mëndruar. Të dashur vëllezër dhe motra, ju përshëndes me përshëndetjen e bukur islame. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Paqja, bekimet, mirësitë dhe mëshira e Allahut qofshin mbi ju. Në ajetin 2 të surës Maide, Allahu i madhëruar na thot Bismillahirrahmanirrahim. Wa ta'awanu 'alal birri wattaqwa wa la ta'awanu 'alal ithmi wal 'udwan wattaqullah innallaha shadidul 'iqab. Bashpunoni me njëri tjetrin me miqësi, me mirësi dhe me devotshmëri dhe jo me gjunahe dhe armiqësi. Friksoju në Allahut, sepse ai dënon ashpër. Ajeti i Begat na sqaron pra se si duhet të bashkëpunojmë me njëri tjetrin, si duhet të sillen. Tema e sotme është Islami na porosit për sjellje të mirë. Prej porosive të prisit të besimtarve e Omaliut alayhissalam kur ishte në shtatin e vdekjes, pas goditjes nga i mallkuari Ibn Muljam, para se pa të vdiste, ai porositi djemët e tij duke u thënë atyre: o bijtë mi, silluni me njerëzit në atë mënyrë që nëse mungoni, ata do të kenë mall për ju. E nëse ju humbasin juve, do të qajnë për jodën. Shoqërimi me njerëzit ka etik dhe të drejta në fene pastër islame, të cilët duhen mësuar, duhet të ruhen dhe duhet të zbatohen, me qëllim që marrëdhëniet mes njerëzve të jenë sa më të forta dhe sa më të këndshme. Sjellja me njerëzit përbën një për çështjeve që zë vend të rëndësishëm në marrëdhënie e muslimanëve në mesin e tyre dhe në marrëdhëniet e tyre me individët e tjerë të shoqërisë. Kur lexojmë jetëshkrimin e vullës së profetëve, të dashurit të zemrave tona të profetit Muhammed sallallahu alaihi wa ali dhe të imamëve të ehli bejtit të tij të pastër, shohim se ka shumë më shumë histori që flasin për njerëz të cilët përqafuan fenë e pastër islame për shkak të sjelljes së mirë të këtyre njerëzve të mëdhenj, të profetit Muhammed sallallahu alaihi wa sallam dhe të imamëve prej familjes së tij të pasur. Siç është për shembull historia e profetit Muhammed sallallahu alaihi wa sallam me jehudin që hidhte mbeturina të derë në profetit. Mirëpo kaluan disa ditë dhe profeti nuk shihte mbeturina në të para derës së tij dhe pyeti shokut: ku është ky shoku ynë i cili na hidhte mbeturina? I thanë që është sëmurë. Ne profeti ynë i dashur u nisë së bashku me shokët e tij, shkoi ta vizitonte jahudiun. Dhe kur hyri në shtëpinë e jahudiut, a i jahudi ktheu kokën anë tjetër nga turpi, se qëfar kishtë bërë, pra, qëfar i kishtë bërë profetit, që hidhë dhe mbeturina. Dhe, kur hyri, u takoj profetin atë, i uroj shërin,
Яудію в обрану іслам вину. Кьор сілля, е профеті там тоташо, кте нам соне? Прандай, пра сілля е мір ме нірзит, е шкак і форцës дhe і фучіс, дhe кріон імунітет jetësor në shoqëri, të thonë. Ndërsa, sjellja e keqe me njerëzit, mos pajtimi, mos marveshje, copzimi, janë faktor shkatrrues dhe shkak të dobësisë së shoqërisë. Në ajetin 36 të surës Nisa, Allahu i madhruar thot, Bismillahirrahmanirrahim, wa'budullaha wa la tushriku bihi shay'an, wa bil walidaini ihsana, wa bidhil qurba wal yatama wal masakini wal jari dhil qurba wal jari al junub wa sahib bil janbi wa ibn sabil wa ma malakat ايمانكم ان الله لا يحب كل من كان مختالا فخورا اضروني اللهم تطيب dhe mos i shoqëroni atij asgjë në adhurim, kushdo qoft, çfarëdo qoft, është vetëm Allahu që meriton adhurimin. Silluni mirë me këdhën, me cilët ajeti Allahu na tha, silluni mirë, së pari me prindrit, ku respekti ndaj tyre është vjen më një herë pas bindjes ndaj Allahut dhe të dërguarit, siç thot Allahu na edhe në Kur'an. Pra silluni mirë me prindrit, të afërmit, jetimët, të varfërit, fqinjit të afër dhe të largët, me ata që keni pranë, me ulltarin dhe me ata që janë robër nën pushtetin tuaj. Në të vërtet, Allahu nuk i do njerëzit arrogan e mburavec. Sepse arroganca dhe mburja janë prej sjelljeve të keqe dhe sjellje shkatërruese të njeriu. Pa në këtë ajet të Begat, Kurani i shenjtë bën thirrje për sjellje të mirë me prindrit, të afërmit, jetimet, nevojtarët, fqinjet dhe të gjithë njerëzit e tjerë. Këtë urdhëron feja. Ta të sillemi mirë me njerëzit. Pra, kur Imam Aliu paqja qofë mbi të, i porositi, pra, djemtë e tij, si thamë në fillim, që të ruajnë nivellet më të larta të sjellje së mirë me njerëzit dhe të trajtimit e tyre në formën më të mirë, këtë e bërë me qëllim që edhe ne të mësojmë nga këto porosi, pra të jemi njerëz të sjellshëm. Nëse njeriu do të jetë i tillë, pra me sjellje të mirë, atëherë njerëzit do të kenë mall për të, për të takuar atë, për të biseduar më të, dhe për të përfituar nga sjellja, nga etika dhe nga morali ti i lartë. Po kështu, nësa i largohet nga i vend, nga ta njerës, ose ndron jetë, kalon në jetën tjetër, njerëzit do të qajnë, do të vajtojnë për të duhon. Sepse, me vdekjen e ti, ata humbën një dorë ndihme, një vështrim dhe mëshurie dhe mëshire, një aspekt pra, mirësie dhe lumturie. Sepse, ato pra, ishin të mishëruar, tërësisht pra na atë personin me sjellje të mirë. Dhe jeta e tij ishte e mbushur plot me virtyte të pastra islame. Për këtë pra, vajtojnë, qajnë
dhe e përmendin gjithmonë për mirë, duke kërkuar falje dhe mëshirë për atë, edhe pse kam ndërruar jetën. Nga ana tjetër, nëse një person mbar sjelljet e keqe, është keq trajtues, njerëzit do të thonë kur ai mungon ose vdes, padrejtësia e tij përfundoi. Shprehjet e tij lënduese mbaruan. Dhe Allahu thon, i madhruar na ka shliruar nga prania e tij e keqe, nga sjellja e tij e keqe, nga keqtrajtimi i tij, nga telashet, nga lodhjet që në shkaktonte, apo nga padrejtësia dhe persekutimi. Kështu do thonë njerëzit për ato person që ka sjellje të keqe dhe i trajton keq njerëzit. Imam Aliu, paqja qof mbi të, ka thënë: bëje veten tënde etalon mes teje dhe të tjerëve. Duaje për të tjerët atë që do për veten tënde. Urreje për të tjerët atë që ja urren vetes tënde. Mos bëj padrejtësi ashtu siç nuk dëshiron të bëhet ty padrejtësi. Bëj mirë siç të pëlqen të bëj mirë edhe ty. Atë që e konsideron të shëmtuar për veten tënde, konsideroje të shëmtuar edhe për të tjerët. Ji i kënaqur me njerëzit, siç dëshiron të jenë të kënaqur pra njerëzit me ty. Sa mrekullueshëm pra kjo porosi. Gjithmonë pra ta krahasojmë veten tonë pra me të tjerët. Gjithmonë t'i duam tjetrit dhe atë që i duam vetes tonë. T'i urrejmë atë që urrejmë vetes tonë. Të jemi të kënaqur, të mos i bëjmë padrejtësi të tjerë, siç nuk dëshirojmë ne të na bëhet padrejtësi. Të mos i fusim mundët në punët dhe tjerëve, ashtu siç nuk na pëlqen dhe ne, që të tjerë të fusim mundët në punët dhe çështjet tona. Imam Hasani, paqja qof mbi të, ka thënë: shoqërohu me njerëzit ashtu siç dëshiron që ata të shoqërohen me ty. Pra shoqërohu me sjelljet mirë, trajtoj mirë, me dashuri, me respekt, me mirësi, me devotshmëri, dhe mos u shoqëro me vrasësi, me urrëtie, me smirë, me armiqësi. Por të jeni të sjellshëm, pa thotë ma feje pastër islam. Sjellja e mirë kërkohet të zbatohet në të gjitha çështjet e jetës. Por kjo sjellje e mirë kërkohet më shumë në katër fusha ose në katër çështjet e themelore. Së pari, sjellja e mirë me Allahun, me krijuesin. Dhe kjo ka kuptimin që të jemi për ulës para Allahut, të jemi mirënjohës, zbatues të urdhërave të tij, respektues të mirësive të tij, dhe të mos i përdorim mirësi të Allahut duke i bërë pra mëkat atij. Kjo do të thotë na sjellje e mirë prandaj Allahut. Të mos i shoqërojmë asgjë dhe as kënd atij. Pra të jemi pra sa më për ulës, të jemi mirënjohës, respektues, bindës, adhurues, falendërues ndaj Allahut të madhëruar. Së dyti, sjellja e mirë me ata që na udhëzojnë dhe na mësojnë rrugën e Allahut dhe na mësojnë pra se si të sillemi me Allahun, me njerëzit, na mësojnë sjelljen
në adhurimet tona, në bashkëpunimet tona, dhe në të gjitha çështjet e jetës tonë. Dhe këto persona ti marrin pra si modele në fushë, në çdo fushë të jetës tonë. Dhe në kryet e tyre janë pra profetët. Paqja qoftë mbi ta. Dhe të gjithë të dashurit Allahu. Po ashtu edhe dietarët e devotshëm që i friksohen Allahu. Dietarët e përkushtuar, të cilët i shërbejnë me sinqeritet rrugës së Allahut fuqiplotë. Sjellja e mirë me gruan dhe fëmijët, pika e tretë. Duke qenë se njeriu pra e kalon të shumtën e kohës së tij të lirë në shtëpinë e vet me gruan dhe fëmijët e tij, ai duhet të ketë marrëdhënie e sjellje të mirë me ta. Të mos jeti ashpër i vrazhë, të mos shfrytëzoj mundësinë e një gabimi të vogël që bën një antar i familjes për ta sulmuar, për ta rrahur, për ta ofenduar me fjalë lënduese. Asë një mënyrë nuk të lejon, por gjithmonë të jemi të sjellshëm dhe të sillemi mirë pra me bashkëshortet dhe me fëmijët. Është transmetuar nga profeti Muhammed sallallahu alaihi wa ali se ka thënë: më i miri për jush është ai që është më i miri për familjen e tij. E unë jam më i miri për familjen time, thotë. Atje jam i mirë pra në sjellje, në bashkëpunim, në komunikim të përditshëm, thotë. Sjellja e keqe dhe keqtrajtimi brenda familjes shkatron jetën e të gjithë familjes dhe e bën jetën e tyre një ferë të padurueshëm. Dhe çështja arrin deri aty saqë gruaja dhe fëmija dëshirojnë që burri apo babai të mos jetë i pranishëm në mesin e tyre, në mënyrë që ata mund të gëzojnë pak rehati dhe qetësi pa prani. Allah më mbrojt nga këto gjëra. Pra gjithmonë, kërkohet sjellja e mirë pra në familje. Dhe së katërti, sjellja e mirë me të gjithë individët e shoqërisë. Sepse njeriu është një krijesë sociale, siç thonë pra dietarët dhe sociologët. Po ashtu edhe feja. Kështu që ai, a njeriu nuk mund të jetojë vetëm. Por ai jeton pra në shoqëri, e cila është e përbërë nga grupe dhe lloje të ndryshme njerëzish, në besim, në kulturë, në traditë, në zakone. Për këtë pra kërkohet që një musliman të sillet mirë me individet e shoqërisë, qofshin miq, qofshin shok, qofshin koleg pune, qofshin pra shok shkolle, apo shoqërues në udhtim e të tjerë të tjerë. Këtë na urdhëron feja e pastër islam. Pra të sillemi mirë me të gjithë njerëzit. Si sot Kurani, wa qulu linasi husna, u thoni njerëzve fjalë të mira. Prandaj pra, të jemi të butë, gojë ëmbël, zemërgjerë, durimtar, dhe jo problematik, jemi sharaq, mos të jemi sharaqidhëm, dhe asë prishës të qetsis apo të rehatis së njërzve, por gjithmonë të jemi pra të sillshëm dhe i tyre. Jam Aliu, paqja qoftë të ka thënë, shoqërohu me vëllezërit, me mirësjellje dhe mbuloj mëkatet e tyre me falje. Sa mrekulli, çfarë porosisht të mrekullueshme që kemi nevojë sot të gjithë ne për këto porosi të këtyre njerëzve të mëdhenj, të kolosëve të islamit.
Tërse Imam Aliu pra shfryt i edukimit të profetit Muhammed sallallahu alaihi wa sallam. Prandaj na thosh shoqërohu me vëllezër, me mirësjellje dhe mbuloj mëkatet e tyre me falje. Dhe jo të bëhesh kak i përhapjes së mëkateve të këqijave të vëllezërve të tu. Por mbuloj me falje. Këtë thot profeti. Në një hadith tjetër thuhet, me sjellje të mirë shokët bëhen të këndshëm. Si thot, ka lezet mohabeti, ka lezet ndejtja, ka lezet shoqërimi, pra kur, kjo pra bëhet me sjellje të mirë. Të dashur vëllezër dhe motra, në Islam nuk lejohet keq trajtimi dhe sjellja e keqe ndaj njerëzve. Dhe kjo është për gjunaheve të mëdhenë. Në ajetin 58 të surës Ahzab, Allahu i madhruar thot, Bismillahirrahmanirrahim, walladhina yu'dhuna al-mu'minina wal-mu'minat bighayri ma iktasabu, faqad ihtamalu buhtana wa ithman mubina. Ata që i lëndojnë besimtarët dhe besimtarët duke i akuzuar për diçka që nuk e kanë bërë, në të vërtet i kanë ngarkuar vetes fajnë për shpifje dhe një gjunah të qartë. Por, kjo nuk është vetëm vetëm për besimtarët dhe besimtarët, por edhe për të gjithë njerëz. Njeriu e ngarkon veten e tij me gjunah të madh nëse e lëndon tjetrin, nëse sillet keq me tjetrin, nëse e keq trajton tjetrin. Dhe vula i profeti Muhammed sallallahu alaihi wa ali në një thënie të tij të mrekullueshme na porosit dhe na thot: kush beson Allahun dhe ditën e fundit të mos e lëndoj fqinjin e tij. Kush beson në Allahun dhe në ditën e fundit, le ta nderoj mysafirin e tij. Kush beson në Allahun dhe në ditën e fundit, le të flas mirë ose le të hesht. Ose flit mirë ose hesht, dhe jo të flasësh keq. Këtë na porosi pra profeti Muhammed sallallahu alaihi wa alihi. Prandaj të dashur vëllezër dhe motra, vazhdimësia e shoqërisë, e miqësisë, e dashurisë, e respektit arrihet përmes marrëdhënieve të mira me njerëzit dhe përmes sjelljes së mirë me ata. Le të ndjekim pra të gjithë gjurmët e profetit Muhammed sallallahu alaihi wa sallam, gjurmët e ehlibejtit të ti të pasër, e shokëve ti të zgjedhur, të ndjekim porosit e Kuranit të shenjë, i cili ma urdhëron që të jemi të sjellshëm me njerëzit në fjalë e në vepra. Allahu na ndriçoft tjetër me dritën e Kuranit. Allahu na bëft për atyre që mbartin sjellje të mira me njerëzit. Insha Allah, Allahu ju ruaj, ju beqatoft, ju familje tuaja, kudo që t'jeni. Selamu alaikum, rahmatullahi wa barakatuhu. Paqja, bekimet, mirësi dhe mëshira Allahu që fshimbje.